Presidenti i Kosovar Fatmir Sejdiu ka emëruar sot në mesditë Agim Çekun si kryeministër të qeverisë. Në një deklaratë për median nga institucioni i presidencës, thuhet se pas marrëveshjes mes dy partive të koalicionit PDK-AK dhe në bazë të kompetencave kushtetuese, Sejdiu vendosi të emëroj komandantin e trupave mbrojtëse të Kosovës si kreun e ri të qeverisë. Presidenti ka kërkuar kryeministrit të sapo emëruar që të formojë qeverinë në bazë të marrëveshjes me koalicionin qeverisës. Kështu një epokë e re ka përfshirë politikën kosovare. Një ditë më parë, Bajram Kosumi dhe kryetari i parlamentit Nexhat Daci dhanë dorëheqjen. Sipas kushtetutës së institucioneve të përkohshme kosovare, me dorëheqjen e Kosumit rrëzohet e gjithë qeveria e tij. Ndaj një qeveri e re do të propozohet nga kryeministri i ri, më pas parlamenti i Kosovës do të duhet të votojë Çekun dhe kabinetin e tij. Agim Çeku ka qenë komandant i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, por përpara konfliktit me serbët, Çeku ka luftuar për krah forcave kroate në vitin 1991 në përpjekjen e Kroacisë për pavarësi nga Jugosllavia. Kur u kthye në Kosovë si një ushtarak karriere, Çeku mori përsipër përgjegjësinë e rindërtimit të strukturës së UÇK-s. Pas tërheqjes së forcave serbe, ai mori komandën e trupave mbrojtëse të Kosovës, një forcë emergjence civile e krijuar nga Kombet e Bashkuara.